Autoritetet në Greqi vendosin të forcojnë masat kufizuese për shkak të situatës rënduar epidemiologjike. Pas një takimi emergjent me ministrat dhe ekspertët shëndetësor, kryeministri Mitsotakis theksoi se duke nisur nga dita e njëjtë, Athina dhe rajoni më i madh i shtetit fqinj Atika do të hyjnë në një izolim të plotë, në përpjekje për të ulur rastet e të infektuarve me COVID-19 dhe për të ndihmuar disi shërbimet shëndetësore. Stohosh. Qëllimi është që të jemi gjithmonë një hapër para virusit, dhe kjo taktik ishte efektive me kufizimet e fundit në janar. Sot, me gjithatë, rreziku po rishfaqet, jo në formën e mirat të sëmurve dhe vdekjeve, si në vendet e tjera evropiane, por me dy fakte që na shqetësojnë shumë, nga njëra anë rritja e shtrimeve në spital, në Atikë ku ambientet shëndetësore po mbushen gradualisht, dhe nga ana tjetër mutacionet e virusit që duket se përshpejtojnë transmetueshmërinë e tij. Mund të presim edhe disa ditë, por këmbanat e alarmit po bien, dhe ne kemi mësuar të veprojmë në mënyrë që të parandalojmë problemin dhe të mos ndjekim problemin. Kufizimet e reja në kryeqytet, ku jeton gjysma e popullsisë së Greqisë për 11 milion banorësh, përfshin mbylljen e dyqaneve jo thelbësore dhe shkollave nga 11 shkurti deri në fund të muajit. Baret, restorantet do të mund të ofrojnë vetëm shërbimin delivery. Ky është izolimi i dytë i plot për rajonin pas bllokimit të vendosur në valën e parë të pandemisë gjatë pranverës. Një ditë më parë në shtetin fqinj u raportua për 1522 të prekur, më shumë se dy fishi numrit të regjistruar një ditë më parë. Gjysma e tyre në zonën e gjerë të Athinës dhe numri i viktimave në total arri në shifrën 6017. Greqia, e cila e ka menaxhuar relativisht më mirë situatën se shumë shtete të tjera evropiane, u detyrua të vendosin bllokim të pjesëshëm në nëntor, pasi infeksionet filluan të rriteshin, duke kërcënuar në këtë mënyrë të mbingarkohej sistemi shëndetësor, i dobësuar edhe nga një krizë financiare 10-vjeçare.